Se sou no colho as matins e que curitiz e sou temi. E a ti é mos rivet, rim se pasco net por net. Sou te sou te ti me prest, no que há descoçam bem mundial. Sou temi um sumidu, e a tava sumedói. No cate te me nandan, de tatura pasqui foi. Sou temi um sumidu, e a tava sumedói. No cate te me nandan, de tatura pasqui foi. I posaçëm dhe i amël. Palote për shtatët. Stëllën keq nas një teren. Palosët në dësh, përputhet me rehatin, e prinë me shpejtësinë. Së lëth për mjetë e transporti. Zgjedhë me Segway. Minua Patriota, pushimi ma vonë, sa që këmë thonë, bësh dykonë ora 23.15, përshka këtë problemi të saktuara teknike, pushimi pak me vonesë. Kështu që jemi ditëru mi ekë pjesën e parë, pa unë bërkohë për këtë jemi njerë me mësafirin në studiu, kërë këtë falje, por vera i ka dhe këto problemet e veta. Ta zotë ma shumë me mësafirin në studiu, është deputet janë galohan sa përramin në Kosovë, zotë nja Time Kadria. Mirëmrama, Time, mirë se edhe në emision. Mirëmrama, mirë se gjitha, falem dirit për ftesën. Kemi pas që keni qenë aktive, tu e ditë që vetë vini nga e zonë dhe elektoratin e keni atje dhe jemi subjekti që keni shumë i shtrim atje. Qëka është ka ndohë, cëla është gjendja? Ta shmo në kone fundit para pak minuta dule dhe një lajmë që pëngrejnë dyshime që para pak dit para se të shpërthej kjo që është me qujtë pandemi, nuk me qujtë pandemi, helmem, endalon nuk i kemi të qartë rezultatet, një afarist aty dhe qanit ka vrejtur një vetur të dyshimt me dy të rinjë sërb, cilë kanë kalua ndena edhe është ngrej alarmi që pësetat jenë pas sigur ta edhe ngrej të alarmi që mund me qenë helmim i drejt për drejt. A keni informata, që ka është ka ndodhë, sa mund me qenë vërtet në gjaj t'ilë? Ty ditë që veç vini për atjetë dhe një të nkohë një teren. Ajo që intereson dëqonit dhe qytetarëve të dëqonit për momenti nështë që më ra fluksi i helmimeve në këtë rrasë sepse më bazë të simptomave, po shite që është një helmim masiv i qytetarëve të dëqonit dhe për dyshimet se që ka pëndodhë dhe ka është burimi infekcionit, ju e dini që edhe kryetari komunës e dëqonit, po të gjithë ne kemi ngritë shqetësimet dhe kemi kërku nga organet e sigurisë, nga prokuror që kemi ftu me qenë dëqon, po prapë po bëjmë apel të organet e sigurisë dhe të gjitha organet relevante përgjithse, me hullumtu se ka po vjen dhe si është pasoj. Kemi nëllë të këtë detaj, lojmë i fundit është kjo, që do më thonë, një afarjest e ngrej dushimet e veta, shqecimet e veta, me së lasi ka njëftu edhe policët, atë ditë kur kanë qenë këta 2-3. E, dini si rast, kini informata? Por nëse kjo ka ndodhë vërtet, nëse kjo ka ndodhë vërtet edhe nëse, ashtu si që pa me të ne media këtë njoftimin, mu po mbje mirë që qytetarët e dëqonit janë vigilent në këto raste, dhe apeloj të gjithë qytetarët, pavarësisht, kur shofin rastet të dyshimta, të njoftojnë policinë e Kosovës në mënyrë që të hullumtuohet rasti. Unë prapë po i përgëzoj këta qytetarët të dëqonit, se nëse i kanë dyshimet e bazuara dhe ju kanë drejtuar policisë dhe me pas në shta prokuroria do të meret më zgjenimisht me këtë qështje. A kini informata më të detajuar për këtë rast? Me thonë të drejten jo, sepse ju e pas se veç tash në mbrëmje u bo publik kjo qështje. Dhe kjo është një supozim, për drejsa nuk vërtetohet ajo që ka kanë thonë, ose nuk vërtetohet se kush janë personat që po paraqiten në atë skenë filmike, unë nuk muj me supozu. Ne në këtë rast duhet me ilan punën me kryprokuria dhe gjyqësia në mënyrë që të zbardhet fati.
Ne mbas të mosrave që janë marrë nga pacientët e helmuar në dyqan, dyshimi kryesor ka qenë që helmimi po vjen nga pusetat ose nga burimet e ujit që furnizohen fshatrat dhe qyteti i Deçanit. Dhe me qenë se ajo ishte një shtrirje që ndodhte në një region të caktuar, ku burimi i ujit ishte i njojti, ne kishim, jemi bazuar në ato se kjo po ndodhë për shkak ndoshta helmimi që ka ndodhë me ujë. Mirë po, pas analizave që ka ndodhë nga Instituti Shëndetit Publik, po konfirmohet se ujë është i pastër, po me gjithatë keme kërku analiza ma të detajuar, dhe mirë që Ministri Shëndetësis disa mosra i ka dërguar për verifikim jashtë vendit me pas e qëfar po ndodhë. Unë mendoj që edhe Instituti Shëndetit Publik dhe të gjitha mekanizmat nuk duhet të ndolen deri sa të verifikohet cili është shkaktori që 1500 qytetarë të Deçanit janë helmuar dhe kanë kërkuar trajtim shëndetësor. Të ditë që jemi edhe mjekë edhe gjatë luftës, pas luftë kemi pas që keni qenë gjatë prej fillimit, keni qenë atje në shërbim qytetarë. Për njësëm një farë prej fillimit, që është ndodhi, a dihet saksisht, kur ka ndodhi, so ka ndodhë, ka pas shqetsime, ka ndodhë mërana një natë, mërana një ditë, mërana një mëngjesi, një farë epilogu, zonë Kadrija, që është ka ndodhë e gjithë kjo situatë? Po, të shtunë në mbrëmje, kanë qenë dhe kemi marrë një informacion që oshtue fluksi i qytetarëve të cilët kanë kërku ndim shëndetësore dhe në bas të simptomave, është supozuar që është ndo një helmim. Mirë po, po. Mirë po, duke pas parasysh se është sezon verorë dhe që temperaturat janë tepër të larta, të kalon me dyshu se nështë mos është një helmim. Po me qenë se këj helmim ka ndodhur në familjen e njoj që në ushqy në të njajtën sofer ose në të njajtën restoran, por ka ndodhur në 7 fshatra të komunës e Deçanit, atëherë domosdoshmërisht ka lind dyshimi se mos ndoshta me qenë se është burimi njajt i ujit, mos infektimi ose helmimi ka ndodhë prej ujit dhe normal që është kërkuar edhe nga Instituti Shëndetit Publik që të vijë të marë mosra dhe të ekzaminohet uj, po ju e keni po se pas analizave dhe biologjike dhe kimike, sot ka dalë në përfundim Instituti Shëndetit Publik se uj të cilët e kanë konsumuar qytetarët e Deçanit është uj i pastër. Mirë po, ditëve të tjera që ushtu fluksi të e prej madhë, për posë atyre fshatrave që kanë një burim të ujit, kemi posë pacient, ka posë pacient edhe tash të fshatrave të tjera që burimi i ujit nuk është njëjtë. Dhe kjo të kle për kalën vend për dyshim, gjë që shumë mirë që institucionet komunale, në këtë rast të kryetori, Bashkim Ramosaj ka kërku ndim edhe prej institucionëve. Zyra Kadrija, për dirisa po flasim për puseta, për ujë, për një pjesë të tuar është e pa kapë më qysh, është burim me ujët, me ramit të lirë, është një përnim bljatës diku një ujët, qysh ndodhë kjo ujë që vjen për i bjergëve, qysh kënë berit direkt për dirit të qytetarë, që alo është e pa qartë, për dirisa po flasim për opinion në zërë, për te i... Me gjithat ato mbledhe, jonë ato mekanizma që është si ujë mbledhës, normal që s'mundet me qenë furnizimi me u bo për fshatrat të tëra dhe me qenë një rrjedhje e lirë e ujit, po mbledhe të ujit dhe me pas me anë të gypave të ujësielësit, po e shpendoreja në për të gjitha fshatrat. Kjo ujit vjen për i bjeshve? Për i bjeshve, po. Filtrot kjo ujit e mbledhës i ujësielësit? Po, në besoj që kompania rajonale e cila meret që është hidrodrini, unë mendoj që e kanë obligim ligjor dhe është obligim i punës që me u filtru ajoj, po edhe ko pas kohë për shkak të ndoshta rreshjeve, po edhe të dezinfektohet ajoj me mekanizmat ose me barnat, me gjitha ato medikamente që janë të nevojshme që të pastrohet ujë, si kurse ndodhë në tërë rajonin e Kosovës. Pusetat, që janë sigurta pusetat, se sot përshkullon lojme që pusetat janë pasigurta, edhe mundet kush do, mundet me shku dhe me zhu, shka donë. Sojnë të sigur të apusetit? Unë e mendoj që ato kanë qenë të mbyllura dhe nëse jënë hapë, ose jënë hapë i qytetarëve të pa ndërgjegjshëm, ose jënë hapë për njerëzve që nuk munde me ditë kush i ka hapë ato pusetat, sepse për ndrysh pusetat duhen për qështje të sigurisë duhet të jenë të mbyllura. Mirë po ne po plasim tash për këto pusetat, po plasim për ujin, a në fakt institutit vodel që helmimi nuk është prej ujin.
Kjo është edhe më shqetësuese, sepse po të ish konfirmuar burimi infeksionit se ka po vjen, kishim pas një mekanizëm ose kishim ndërmarrë ndonjë mekanizëm që me pas siguri këto pusjeta ose të sigurohen ose të vendosen kamera ose të vendosen në roje, të cilat do të ruanin afër këtyre. A ka pas eksperjenca të kaluara para luftës? Tendencë ose helmim të tillë, të ditë që të mund të shenë ka pak më në shëtunë e gjithë. Jo, unë e sua e mbaj mend në helmim, është veçaj helmimi masiv që ka ndodhë në kohën e regjimit të Serbisë, i studentëve dhe në zënësëve, edhe të cilët ata kanë thonë që është mashtrim, sepse po manobrojnë, sepse gjitha ato simptome nuk kanë ndodhë dhe kanë mëhu atë krim që e kanë bo regjimi atërshemi Serbisë, po unë nuk mbaj mend, sepse ndoshta para lufte për posë qytetit të Dëqanit, pak ka pas fshatra që kanë qenë të furnizuar me ujqelës, po se cili familje ka pas burimin në shtepin e vetë një burim të ujit, o me bunare, o me ato pompat, apo me hidrofura, me format të ndryshme, në më thonë, nuk ka pas furnizim të ujt kolektiv. Se u shkoj mendja me njerë të uj, për kër u fol, me njerë u shkoj mendja, dhe juve dhe të tjerë dhe institucionëm atje, ju shkoj mendja të uj. Me thonë të drejten, sepse... Misterit e kjo, dëmon pasiguria, forma që vjen, manastiri atje, vizitat e ndryshme të sërbet njerëzve të tjirë, ku firin me malin e zi, gjithë këto, apo ka diçka cila nuk përthudë në publik? Po, mirë, pacientat jënë trajtuar dhe në egzaminimit apo në anamnezën që u ka marë pacientave, kanë thonë unë e kom pi ujë dhe masi që kom pi ujë, unë kanë fillu këto simptoma. E kuptan, dhe në informatat e para, se si ka orë drejt e helmimi, apo cilat jënë pasojat, ose si ka orë drejt e shfaqja këtyre simptomave, shumica pacienteve e kanë determinuar me pirjen e ujët. Dhe thash, fillimisht, kanë qenë lokacione 6-7 fshatra, për shemë Rastavica, Prilepi, Jerzniqi, Glogjani, Shapte dhe këto fshatrat, që kanë një burim të ujët, dhe kemi menu që me qenë se po ndodhë kjo, edhe në bazë atyre deklarata anamnezin që kemi marrë për pacienteve, na ka vunë në dyshim se infekcioni po vjen prej ujit. Jo prej dishka tjetë në bazë të anamnezes dhe në bazë të deklarimeve të njërzve të helmuar, na ka kemi fillu dhe në bazë të regionit ku është një burim i ujit që furnizohen me një ujë, dyshimit e para kanë qenë që kjo po vjenë. Me gjithat, unë mendoj që duhet bënë edhe analiza ma të thella deri në gjetjen e shkaktorit. A është ujë, apo qka po ndodhë me qytetarit? Po, tash e kemi vidën, fatos të adërgova vidën, e kemi dhe vidën ku qytetari nga Deçani, ka po dy të ri sërë të dyshuar, është gjiru zgjith vidë, ku në shku në lartë në pjesë të burimeve, që është dëmonë largë, veç 50 metra largë nga burimet. Ti me ka rëzik, a konzirot të rëzik përshka këtë manastirit atje në altë edhe përshka këfinë me malë në zi? Cëla ti në rëzik shmeritë, se dhe më thonë me njerë, valë du të ujë? Ne deklaratat e para e kemi supozu që është ujë dhe kemi kërku që hetusia dhe gjyëtsia të meren eksplicit me këtë qështje që të zbuluhet ku është shkaktori, nëse është ujë, pse ka ndodhë ujë dhe pse është helmuar, nga kush është helmuar, apo cila është a është për shkak, du më thonë, kualiteti ujtë nuk ka qeni mirë për shkak të reshjeve që ka pasë në Deçan, apo që ka pasë pak vërshime, sepse ka qeni një dit, po me gjithat, mosërët po të regojnë që ujtë është i pasër. Nëse ujtë, qka? Dhe tash, tash ku e në dyshime? Dhe tash me automatizem, linë dyshime se qka pëndonë në Deçan. Qka pëndonë? Gjini edhe mjeke. Me gjithat, qka pëndonë? Cila në aspektin profesional, qka pëndonë? Cila të në simptomat? Jënë simptomat një normalit, një elmimit, apo jënë simptomat që bëjnë e dyshu? Në basë anamnezet, ato jënë simptomat e elmimit, sepse pacientet që kanë kërku ndihmë mjekësore, kanë pas edhe temperaturë, kanë pas lodhje, kanë pas plukështi, kanë pas kokë dhembje, kanë pas brekëqitje, po dhe kam pas të vjela që eksplicit janë simptome të helmimit. Po, Rezia, shkojmë prej fillimit, shkojmë e vidon? Puseta si kur kjo në komunën e Deçanit, kompania ujqelësit Hidrodrini i ka edhe 17 të tjera. Kjo pushimore e ujit, si që quajnë zyrtarët e ujqelësit rajonal Hidrodrini, gjendet në afërsi të fshatit Hulaj në Deçan dhe kapaku i betonit mbi të
është i lëvizshëm lehtësisht dhe i pasiguruar. Është e pamundshme, po munden me hi. Munden me hi kështu me thyje, me bo. Kemi raste... Ja, rruje s'ka, ku 18 km, adin sa burimet që janë mo, janë t'izullume, janë të mbyllura. Madje, drejtori Tigani befasohet kur mëson se një nga këto pusetat ishte gjysmë e hapur. Kush është gjendja e pusetave? Kemi pa, gjendja... pa puseta që në rrugës, dhe më thënë lartë, para se me mëri këtë dhe institucionë në ujë, kemi pa puseta që janë të hapura, dhe më thënë lehtë të hapura, lehtë të qasëshme, ne vetë kemi pa gjysmë të hapura dhe dhe më thënë që asja të toke jashtë zakonisht e letë dhe për njerës, dhe për njerës dhe pa përqeshëm, dhe më thënë si qishë jam që unë mund të ame i qelë dhe me pa dhe kërë. Në to puseta, ato jënë puseta të mbyllura, ekipati, dhe më thënë mu është me beton, vetëm të lëvizhme, po, po, cilat? Rrugës të para, të pika e stacionit policis. Po. I kemi gjeru, më nishëm gjysëm po, të hapur, anë i po, pa gjysëm të hapur. Po, vëtëm ato puseta, jon, a keni pa ujin aty? Po. Ja, s'ka, sada? Po, sot. Ja, s'ka. Kemi raste që i mund e me... Ne kemi gjeru sot, unë vetë personalisht e ku më hapa të puseta. Anë, anë, vashë të regona cila puseta, kështë i mund. Të pika policis, ato Përkundër se e qasshme lehtësisht nga kushdo, Petrit Januzaj, ushtrues detyre menaxherit të hidrodrinit në Deçan, e mohon faktin se pusetat ose pushimoret ekzistuese janë të rezikuara nga keqbërësit. Unë e gjatëm fizikisht gjysëm të hapën dhe u afru me shikur dhe mretëm fizikisht, unë me shtatë mutim ja, pa muskuj, mriva me hapë komplet dhe me pa ujim brenda, dhe më ke qoase dhe të jeshtë zakonisht e letë, pa asë një... Një herë për të sfikoj, ajo është një pushimore, është një pushimore, një ndër pushimoret, një ndër pushimoret e, kështu, për me orë dhejtë që ajo, në komunën e Deçanit, uji vjen me ramit lirë. Ramja e lirë ja mundëson që me pas pushimore rrugës për më arë dhe këtë. Në avi me pas qasë, e? Qa? Vetëm kjo pëthot, Petrit, që s'ka qasë, ja mundet më kune gjesë, se i kemi na. Jo, ajo... Diskutimi për pusetat e pasiguruara, drejtorit nuk i pëlqen. Shkoj për pjetë. A, se kena me shku. Shtu, se kena shkoj për... A i kërkon të largohaj pasi që në vizit, kishte zëvëndës ministrin e ekonomisë mentor Arifaj. Jo, të shojmë pjesën kushtetari me video të dy të ku aludohet, ku e ndryshime të dy qytetarë të tjerë sërb, si pas këti pronari, kanë qenë të dyshim, pak ditë para ilmimit. Januzaj insistonte që të mos gjirohaj me kamerë, kur donë të të mbyllte ato kapak, bashk me një pumpor. Rjedhimisht nuk pranoj të fliste për sigurin e ujtë pijes dhe sigurin e këtyre pusetave. Informuar mësit, ku e është ajo mësit, që s'te Duke parë këtë lehtësi të qasjes së pusetave, një qytetari i Deçanit dhe pronar i një restoranti 500 metra vjerore larg këtyre pikave të ujit, dyshon se uji mund të jetë i helmuar nga dora e njeriut. Ai tregon se si më 27 qershor, në restoran i kishin ardhur dy djemtërinj serb, të cilët e kanë pyetur për manastirin. Kem qenë që du dikun ka ora 3 i ditës. Janar dy sërësit Gansteja në Visad e kanë pasë regjistrimin e makinës. Janë hinë salë e lëpshin visokit dhe qanë ku është. Mu doke në dëshim, si e lëpshin visokit dhe qanë ku është pas GPS ato, mu mën me ditë komplet të rrumë tash ku dush. Me njëherë pas kësaj vizite misterioze, Muqaj thotë se njoftoi policinë. Po më i pa më shqetësime të se përket sigurimit të pusetave edhe ato që ka ndodhë. Komenti ju. Po, unë po e përgëzoj qytetarin që edhe është mirë që se cilë qytetari Kosovës, ku do që ndodhë, ku shenë njerës të dyshim, të lajmëri policinë. Sepse me gjithat ju e dini që gjendja sigurisë në Kosovës është ma e mira e dëshirushme, sepse me sigurinë në Kosovës mirën të këpori. Dhe mune e falëndroj qytetorin që ka qenë, nuk e ka neglizhu këtë situatë, po e ka lajmëru rasin dhe tashtë e prokuroria duhet të meret me rasin. Nërsa saj për këtë pusitave, ose hapjes e pusitave, unë e mendoj që hidrodrini, nëse nuk ka kapaciteti që me pas ruje, që është e pa mundshme me pas ruje në pusita, së paku, dy, her, tri, një vizit të shkurtër munden me bo, kompetente qoftë në PEI apo në Deçan me shku me vizitu pusetat a janë të hapra a nuk janë të mbyllura. Megjithatë kjo është një alarm që duhet më shqetësu edhe këta zyrtarët e lartë të hidrodrinit
që duhet të jenë tepër më të kujdesshëm në raport me pusheta dhe sigurimin e ujit për qytetarët. Jo, a dyshoni, a keni dyshime se është për shkak të ujit, edhe pse analizat po dalin se uji është tha drejtori është me rrëmje të lirë, tash më më para mendu sa uji është derë që 3 ditë ka rrë deri poshtë. Po megjithatë sa uji ka sarkulluar edhe mund të mësh nashta me zgjetë edhe monstrën piknisin e fillimit helmit. Megjithatë, unë mendoj që duhet të bëhen analiza edhe më të thella, të merë edhe analiza mikrobiologjike, sepse deri tash ne po dal qytetarët janë helmuar, qytetarët kanë vërshuar për shkak të gjendjes së rëndë shëndetësore nëpër institucione shëndetësore, ndërsa ne ende nuk e dimë se çka po ndodh. Unë mendoj që duhet bëhen edhe analiza, të vazhdohet me analiza edhe më të thukta, dhe të dërguon ashtu siç edhe ka vepruar tash më në fund ministri i shëndetësisë të dërgon jashtë vendet për t'u analizuar. Po ashtu njësitë e FSK-s e kanë shpallur gatishmërinë edhe po ashtu edhe ata po mirë me këto mostra. Sot sa lexova dhe sa dëgjova nga qytet nga zyrtarët në Deçan, sot edhe kufuri amerikan ka zbarkuar në Deçan. Dhe bashkë me forcën e sigurisë së Kosovës po merret me rastin. Normal nuk është turp që qeveria jone me kërku ndihmë edhe prej KFOR-it italian që është instaluar në Deçan, edhe KFOR gjermane amerikan. A ka raste që pam deklarata të ndryshme të qytetarëve të Deçanit, ke njëna që do të ke pronicim shumë interesant sot se përket ilmimit, thashë unë nuk mbi asnjëherë ujë. Ju marrë prej Zvicre, s'kum pi uj asë njëre prej burimit, s'kum pi uj vetëm blem. Kusht të dyshimet, ka përshkojmë, sotë që tja përdojnë, ka përshkojmë, sotë të marrë seriosisht, të marrë seriosisht si situatë nga institucionet, edhe nga vetë ju përfasus të poplës, një të vëtumë atje, po marrë parasë që shajnë pozitë, apo opozitë. Ne kemi bua apel që të sensibilizohen të gjitha organet e sigurisë. Dhe une e kom po që tash Komisioni për Siguri ka thirë Akejnë në raportim, nështë ta do të mbojnë në një seancë, Komisioni Parlamentar do të mbojnë në një seancë të mbyllur, që do të bisedojnë, sepse ndodhë cila do që variantat ndodhë, cili do helmim, apo ojrit, apo i ujit, apo do të më gjithë shkaktore dhe më gjithë kush e ka shkaktu këto, për ndryshat herë, nëse kjo nuk funksionon, nëse kjo linjë e siguris nuk funksionon, nuk kemi siguri asë kush. Se nëse sot ka ndodhë në Deçan, edhe këto ditë janë përballë banorët e Deçanit, me këtë situatë njëse mund të ndodhë në një komunë tjetër, dhe më mirë është tash të zbuluat deri në fund, po nuk është e çuditshme sepse ne kemi pasur edhe raste dhe para kësaj, jo rastet e helmimit masiv se kur ka ndodhë në Deçan, po raste kuse nuk siguria e shtetit kemi pasur, kur kemi nxonë edhe në për Prishtinë serb, ku janë nxonë serb në për Prishtinë me makina, me materiale tjera, po ne shqyqyr që i kemi organët e sigurisë. Cëllat i ndryshimet e ju janë? Për besë fidanë së mojë më përnëncu, se nuk e di me konë që e kisha dit, e kisha folë, kisha hezetu me folë. Si dyshimi, thashë që janë në zi ashtë në dhe mjekë. Unë thashë dyshimet e para kanë qenë prej ujtë, po ujë rjedhë shem thashë edhe dhe të fakti që qytetarët po thonë s'kemi ujë. Helmim është, po tash a ka orë prej ujit, a ka orë prej ojërit, a ka orë prej dishka tjetër. Por, helmim, ju konzërën e që është helmim. Ishkaktun nga dora njeri. Po, s'po mu e me thonë, bazë të simptomave, të pacientëve, ajo konsideruat si helmim. Ta shkakun, unë mu e me supozu, po nuk është drejtë unë e me supozu, për dërsa organet që duhet më marrë me këtë rast, duhet me dorë me një të bërkët. Cëllar zëndja sot, a ka pasë kemi njerës, kemi mesi disit, po, ka vazhdu, ka vazhdu e gjendja e rëndë me qenë dhe qanë, e keqa është për shambu... Jonë, njerës të ri, apo njëtë njerësve pjuk i sot gjendja? Jo, ka edhe rastet të reja. Edhe rastet të reja. Edhe rastet të reja, po kemi edhe rastet recidive, sepse një person, ku po trajtuot me një infuzion ose me një trajtim, nuk po është mjaftuar se të nesëmër prap po i paraqiten simptomat e njëjta dhe po detyrohet që prap me kërku ndihmë shëndetësore, po njëkohësisht ka edhe raste të reja. Ka edhe raste të reja? Ka edhe raste të reja. Kjo, a e shon dyshimin për te një helmimit në qytetit? Ne ju vetë keni qenë pjesë e luftës, keni pa edhe armë të qenë përdorën, ku keni shërbyer, po flasim për armë kimike.
mundet Fidan, asgjë nuk derisa nuk gjendet e vërteta, nuk mundesh me eliminu asgjë. Kjo ka ndodhur. Njerëzit janë helmum, njerëzit janë tu trajtu dhe tu vazhdu me qenë të helmume dhe tu trajtu dhe ne duhet të luftojmë të gjitha institucionet duhet të luftojmë për të vërtetën. A mund të konsiderohet që është janë në kontroll? Unë duhet me falendru edhe ekipet shëndetësore që kam punu me urore pa urore, me urore të stërgjatur. Ka pas një mobilizim të kuvendit komunal edhe vetë komuna dhe qonit edhe kryetorit kanë shpallë gjendje emergjente. Ka pas solidaritet të qytetorve të cilët kanë dhuru nga paga atyre, nga buxheti familjar kanë dhuruar lek për blerjen e infuzioneve dhe për blerjen e bornave. Sepse me thonë të drejtën kanë qenë alarmante se institucionit ka qenë fare furnizuar me infuzione dhe me borna që nevojitën për trajtimin e persona me këto simptome, dhe e keqa është se dhe ato banatori private, prej fluksit të tilë, kam bet pas një bërnë, dhe njerëzit për posë që kam pas familjarët e helmuar, janë detyruar të sigurojnë bërna edhe në pijen në Gjakov, me gjithë mekanizmat e ndryshme, sepse kontingenti po e ndimave nga Ministria Shëndetësisë kam brit tek mbrom vonë në Deçanë. Kemi pas kritika që është në fillim pas kësaj, ku dështu një institucionet? Keni konsideru që dështoj qeveria, dështu një institucionet me situatën edhe me rasin atje? Sa është të trajtu edhe pse kanë kalu që 4 ditë halonë nuk i kemi dëmonë të qartë qëka është kanë dojë, përtoni që ka rastet të reja, gjendja është farë është, ende dëmonë analizat për ujë pëdalin mirë, fakt në teren flasën krejt diçka tjetër, halonë kemi të pas qartë. Ne po flasim për një të vërtit edhe kemi ngrit një shqetsim që ka ndodhë në komunën e Deçanit dhe njerëzit po mendojnë që po e politizojmë. Nuk është politizim me njerëzit e sëmurë. Njerëzit kërkojnë ndim për institucioneve të shtetit të vetë. Dhe ju e dini që nuk e kemi pas asë një deklarat nga vetë Ministri Shëndetësisë. Dhe vizita parë ka qenë tek dje. Edhe presidentes edhe ministrit të shëndetësisë që ma përparan nuk kemë prononcuar e o do ashtë majnë konferenca për shtyp, mu deklaru ministri shëndetësisë, ma ofru ndim, ka mujtë, sepse qendra kryesore mjekësisë familjarë nuk ka kapacitete, se nuk është spital, ashtë të mdoja me i trajtu atë fluks të tilë të qytetarve, dhe besoni që edhe në rrugë do ashtë me marë njerëzit, infermierët ju kanë shkuodhe në përshtepia me ju vendosin, po me gjithatë, po thomë, falë vullnetit të qelik, të personelit shëndetësor, të qendrës kryesore të mjekësisë familjare, kanë arrit në një farë forme me menaxhu. Unë për vete kom pas telefonata edhe nga drejtorët e QKMF-ve në Klinë, në pe ose qyteteve të tjera, të cilat e kanë ofru veten që marë me shërby. Beso që mjen këtë pensionistë të Deçanit, janë mobilizuar dhe kemi qenë gjendit të gjithë, bashkarish me punu me donë ndimë. Po, ato është ministria shpesë mos përsëritet në rastet të tilla dhe ndoshta ky do të shërbej si një mësim për qeverit pavarësisht kush është ministra apo pavarësisht se cilla kush është në qeveri, duhet të jenë tepër azhur në trajtimin e rasteve të tilla dhe që është ditën e nesër kur kanë pas shqetësimin të para ministrit do ta vizitoj Deçanin, të vizitoj qytetarët e Deçanit sa kanë pyetje. Jeta qytetarëve, ju pse bi, unë e prej Deçanit se rasti tillë ka mujtë më ndodhë në një komunë tjetër, s'ka rëndësi ku. Po, jeta qytetarëve, unë qytetarët këti vendit, dhe ata o dosh me ndi, se po kanë për kujdesje institucionale, jo asë një deklarat, asë një qëndrim, asë një vizit tek, masi u sensibilizum. Gjithat, një detyre të mirë e kanë kryjë mediat dhe televizionit të cilët i kanë kushtu këtë rast, sepse vërtet e shë, që o konë e nevojshme me u sensibilizu opinioni në këtë drejtim, sepse edhe sot s'po dim se qka ka ndodhë në Deçanë. Dhe nështëta skenar i tilë, njëse mund përsëritë dikon tjetër, dhe atëherë ma mirë sot të bashkëpunojnë të gjitha instancat, edhe shëndetësorë, edhe instituti, edhe organet e drejtësisë, edhe prokuroria, edhe gjyqësia, organet e sigurisë, për këndime dhe për këforit edhe për gjitha organëve të sigurisë
me deri në fund me ditë se çka ka ndodhur. A mund të jetë epidemi? Edhe thjesht rreziku i një epidemie që mund të më buru pikrisht nga Desoni. Po tash se tash më hipoteza janë, por derisa u hipodel, hipotezat janë gjithë andej. Ata kompetent për blerësim të tillë janë Instituti i Shëndetit Publik dhe ata duhet me qenë tepër azhur, tepër dinamik në këto, tepër hulumtues në këtë drejtim, me vazhdu me analiza derisa dihet e vërteta. Dhe tash ne mundem me supozu, a është epidemi, po ka kapsu kjo epidemi, ka ka orë, për shembull se zakonisht këto përcillen pe një personi në një person tjetër, po si kanë pas ato kontakte, se s'kanë donë në mrena një familje, për shembull, ose po ka pas familjet për shotrat të ndryshme, se s'kanë pas kontakte. Gjithçka është një enigme dhe është e qudeshme. Ka informata, kemi diçka informata të qarta dhe të sakta edhe nga KJ dhe nga institucionet e sigurisë në Kosovë? Jo. Së është dita tretë, shtu me djele hane, po... Do me dhonë, për skenar të filmit bëjë, kompleksion e regjisorët matë mirë dhe në botë, Akeja, për dhe nësa po flasëm zishka ndodhi për 3 ditë, nuk dihet e ndë burimi. Po, Akeja tek nesër raportan në Komisionin e Sigurisë, nesër, me sa e dione e ka thirë Komisionin e Sigurisë e ka thirë më ledhe dhe Akeja, po Akeja me gjithat ato i ka informatat konfidenciale që mundet me raportu kryeministrit dhe me raportu presidentes, sepse është çështje sigurisë dhe ata i kanë mekanizmat dhe kanë formën e punës të tyre. Por s'kanë qofë përbesuat, ju thatë që pa njerë që ka marrë infuzion, prej ditës parë, dje e kanë marrë dhe sot vazhdojnë me sjenë halua kesh. A ka rastë që është ty përbesu zjandja, s'kanë qofë që njësë një helmi mi tidhë, me simptomat të leta, më luna zot vjen puna dhe rëtë e me kesh. E mira gjithë kësaj katrahure është se nuk kemi pas rastet e vdekjeve. Së është raportu për dy raste, dhe media, nuk ka raste. Jo, s'ka pas prej helmim nuk kam pas, sepse jemi interesu, sepse unë me qenë se jam aty, kom qenë në stop në kontakt, kom pas informata se qka ka ndodhe dhe kom qëndru aty, edhe pse e kom pas prej disa medijave, kanë thonë për politiku, nësë kom po politikë, se unë kom pas familjar të mi të helmume, ata jo njerëzit e mi, qytetarë të mi, unë jo me deqanit edhe kom pas obligime dhe moral, edhe profesional, edhe etik me qëndru pra në tyre me di se qa po ndodhë. Kë ka qenë shqetsim, ka pas mjek që nështëta prej kaçanikët ju në lajmëra, keni ndim se jemi në gjende me orë me ndimu qytetarët e deqanit. Kjo është humanizmi që ekziston në Kosovë. E thash qytetarët vullnet mirë, duke parë se qëpar gjendit, duke parë mungesën e infuzionave dhe barnave, kanë bli vetë, me parate veta kanë bli infuzione, kanë bli barna në mënyrë që qytetarët kanë barna se pako me u trajtu. Për diri sa po flasëm, na jemi live në këto momente, për diri sa po flasëm bashkë, a ki informata, cëla është zhendja? A është zhendja ma stabile, apo vazhdojnë në... Po sot ka ro rosti, ka ro numri rosteve, edhe pse ka prapë edhe sot, po krasuar me dy ditët para prake që ka qenë një fluks të i prej madhë, tash po shite që ka ro numri rosteve, po me gjithat ka roste. Ende, nuk është stabilizu gjendje që me thonë u stabilizu gjendje në Deçan dhe përfundoj kjo katra hur. Nga këto rasta, ka fshatra dhe njerës që nuk kanë pi ujë edhe që nuk jenë pjesë i këtë në burimeve që jemi këtë gjendje? Nuk e kemi, shumica mu po më shkurën edhe qytetarë që të cilët jenë detyruar të trajtohen në shtëpi për shkak të kushteve, mungesës e barnave, infuzioneve dhe për shkak se ka pas fluks të madhe dhe jo ndosht presin rend, po mirë që ka qenë edhe spitali pjesë, cili ka dhonë një kontribut të madhe, sepse rostet që kanë qenë ma të ronda dhe të cilat gjatë trajtimin nuk janë përmisuar me një infuzion, janë referuar në spitalin rendal të pjesë të cilat edhe ata kanë pas një mobilizim të mirë në trajtimin e këtyre rosteve. Tashë, pas kanë deklaru qytetarë, po nështë da kanë, po asa ta vetë, në ato biseda që kemi bo me qytetarët e lëmuar, asa ta vetë s'kanë mund shpesher me ditë se prej kakaorë. S'kanë ditë
s'kan mund të më di se pse ka ndodhur ose cilla është arsyeja se ne ndonjëherë shkojmë ushqejmë në ndonjë restoran dhe pas atij ushqimit ndim këto simptoma dhe dim që prej ushqimit. Pa shpeshherë nuk kanë pas nuk kanë ditë me shpjegu çka, sa ata ndoshta kanë hunger, kanë pi, po nuk e din elementi cili është që i ka shkaktuar, po që kjo ka ndodhur krejt pa pritur. A ka nga të helmuarit që vazhdoj me qëndru me qenë të shtrimi në spital? Po, si pas disa raporteve, ka ra numërit hospitalizuarve në spitalin e PJ-s, ka pas edhe fëmi të helmuar, po ka pas një numër të matë të fëmive të helmuar, të cilët janë shtrinë në pediatrinë, në reportin e pediatrisë në spitalin e PJ-s, po dhe ka pas edhe qytetarë të rritur, të cilët kanë qenë të detyruar të marrin një shërbim në spitalin e PJ-s. Çka duhet më ndodh tash, çka duhet më bë? A mund të neglizhohet nëse dikush ka bërë mirë? Edhe tash më lan këtë punë apo konsideron se mund të pas rrezik se kur flasim për një helmim, ne e dimë se shkon helmimi, ka helmime si shkojnë. Jo, e thash me topa edhe në periudha dhe në kona caktura. E thash që është në fillim. Edhe nëse ndolet ky fluks, organet e sigurisë nuk duhet të ndalin se hulumturi derisa ta gjejnë shkakun e këtij helmimi. Nuk duhet të ndalen. Deri në momentin e fundit, deri sa të gjendet shkaku i këtij helmimit ose si më quhet helmim po e quajmë mbas simptomave, nuk duhet të ndalen. Prokuroria duhet të jetë në nivel detyrues, organet e sigurisë duhet të jenë në nivel detyrues, Instituti i Shëndetit Publik, forcat e sigurisë tash kërkojnë ndihmë edhe për jashtë. Çfarë nuk gjendet? A duhet më lënë vetë në mshirë? Ndodhi një kohë dhe u kry. Jo, kjo është problemi, ne thash, ata qytetarë kanë të drejtë me ditë, kanë të drejtë me ditë se kanë ndodhur. Po nëse ne sot nuk e zbulojmë shkakun e këtij helmimit, do të kemi pasoja në të ardhmen, sepse ndoshta skenari i till po supozojmë përsëritet në komunat e tjera, atë ku është niveli i sigurisë, atë ku është shëndeti i qytetarit, ku është siguria e qytetarit. Nuk duhet me lejue, në thash nuk duhet edhe një rol kyç në këtë rast e keni edhe ju mediat që të mos ndoleni me këto debate këto 2-3 ditë në përkrejt studiet televizive që po diskutohet për gjendin alarmante në Deçan, po të vazhdoni deri sa të del në pa e vërtita. A kanë informuar ashtes diçka nga komuna e Deçanit? Për besë jo s'kanë si, sepse ne e kemi alarmu gjendjen, e kemi ftu prokurorin, gjyqësinë, e kemi organet e sigurisë, më thonë edhe tash ata, janë ata që duhet me kry detyren, dhe ata me raportu me gjithë shkakun që duhet me... Ende nuk keni marrë asnjë përgjigje nga organet e drejtësisë së sigurisë? Jo, s'ka. Ata tash janë kompetent që me gjithë shkakun, dhe ata me raportu, sepse e kanë obligim me raportu opinionin e gjërë në një studio me një raport, me një raport ku informohen se cili ka qenë shkaku. Dhe në këtë formë do edhe ju, edhe ne, edhe qytetarët do të na konfirmohet shkaku i kësaj gjendje. Për fund krejt, kur prit një, a duhet shtohet presioni ndaj qeverisë, do të krijoni një komision, të ndonë të krijoni edhe një komision parlamentar, pse jo, ose po flasëm për një pjesë kësatë madhë të Kosovës, në qoftë se nuk arrit një përgjigje të qartë, nuk e merr opinione, sidomos qytetarët që i kanë përjetuar këto simptoma. E thash mu, po më vjen mirë që komisionet e sigurisë që janë në kuvendin e Kosovës, njëse veç i kanë thirrur organet e sigurisë që do të raportojnë. Ata duhet të raportojnë, tash forma që është raportojnë, ata me dyert të mbyllura, ata, sepse çdo ministë kur vjen dhe raporton në për komisione parlamentare, ka diçka që mundet me e thonë publikisht, po ka diçka që nuk mundet me e thonë publikisht, dhe në atëherë mbyllet seanca, ose mbyllet raportimin në komisionin parlamentar, për të informuar deputetët se çfarë ka ndodhur. Po me gjithat, ata këtë duhet me qenë një alarm për qeverinë, për shtetin, për organet e sigurisë, për me e ditë se çka ka ndodhur në Kosovë dhe çka ka ndodhur në Deçan. Zoja Ngadeja, ishte kënaqësimi pason në emision, faleminderit shumë për zëtë këto informata shtesë, për një temë qas në djeshme, cila ta shësot ditë ka për balafasonës të tartë e Deçanit. Faleminderit shumë për kohën. Faleminderit edhe për ju. Patriota, kështë dekret se për këtë emision të përsonëte, jurej natë mirë, lua prapë të akim nesër në ora 23, nëse nuk vanohemi, deri nesër, natë mirë.
Gjumirë.